Juni tani me tema nga shëndetësia, gjatë 24 orëve të fundit, 4 persona kanë ndruar jetë nga COVID-19, derisa janë regjistruar 733 raste të reja. E pas rritjes së shifrave të infektuarve me COVID-19, qeveria sonte pritet të votojë masat e reja për luftimin dhe parandalimin e pandemisë. Kryeministri Abdulla Hoti ka bërë të ditur se nga e premtja në Prishtinë, Fush, Kosovë, Gjilan, Obilit, Gjakov, Podujev dhe Shtime do të aplikohet orë policore. Fundjava do t'a gjej Kosovën me masat reja në përpjekje për t'a parandaluar për hapjen e COVID-19. Më së shumti kufizime do të përballen kryeqyteti dhe disa komunat e tjera të cilat janë në zonën e kuqe e ku është paralajmëruar aplikimi orës policore nga e premtja në orën 19, masë e cila do të aplikohet çdo ditë deri në orën 5 të mëngjesit. Kryeministri Abdulla Hoti, duke i krahasuar situatën aktuale me pandeminë si gjendje lufte, tha se këto masa po ndërmerren për të evituar një mbyllje totale. Nuk kemi zgjidhje tjetër, jemi duke kalu në për situatën më të vështirë në 20 vitet e fundit. Kjo situatën për cilin po kalojmë krahasohet vetëm me luftën. Imaginoni, prej se ka fillu pandemia, janë 700 e sa raste me fatalitet. Kjo është kohë lufte. Nuk mund të mbyllën komplet shtetin, komplet ekonominë, sepse do ishte me pasoja fatale, por masat që i kemi ndërmarë, qojnë në qojnë besoj për një javë në një situatë më të përmisuar. Këto masa, si pas kryeministrit, po ndërmerën pasi projekcionet e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, janë të jetë pesimiste dhe se pritet përkeqësimi situatës. Kufizim i plot i levizjes e qytetarëve në këto komuna. Praktikisht, orë policore nga ora 19 e tutje në këto komuna, edhe dyta, ndalohen hyrje daljet në këto komuna nga ora 19 dhe në orën 5 në mëngjes. Kjo është zgjidhja më mirë që ne kem pas mundësi të bëjmë, duke e balancu, nështë nuk është fjala e duhur, po duke marë parasysh interesat që ka ekonomia, po gjithmonë duke vendosur në rend të parë shëndetin publik. Si pas i KSHP-s, gjatë 24 orëve të fundit në Kosovë, janë shënuar edhe 733 raste të reja me SARS-CoV-2, ndërsa betejen me COVID-19 e kanë humbur 4 persona.